Ngjarje rënd në Itali, buri vret me thigruan. Një ngjarje rënd ka tronditur Italin ditën e sotme. Mediat italiane raportojnë se një bur 54 vjeçar ka vrarë me thigruan e tij 45 vjeç dhe më pas ka tentuar të vrasë veten. Ngjarja ka ndodhur në Carlantino. Buri dhe grua ishin mjaft të njohur në komunitet për shkak se menaxhonin një lokal.